Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Bashkia e Tiranës do të kërkoj hetim ndërkombëtar për shkelje dhe korrupsionin 20 vjeçar sipas saj të presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Mësohet se kërkesa për hetim që do të bëhet publike të hënë ndërmerret nga Bashkia e Tiranës në cilësinë e aksionerit të klubit të futbollit Tirana. Ky është një informacion i fundit, ndërkohë që përsa i takon fleshit informativ që ju po e ndiqni me titra, përsa i takon prokurorisë së Tiranës mbi hetimet për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit, do të lidhemi tani me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisita. Prokuroria e Tiranës informoi ditën e sotme se ka nisur një hetim penal ndaj kreut të Federatës Shqiptare të Futbollit zoti Armand Duka, i cili dyshohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe vjedhje duke shpërdoruar detyrën. Burime zyrtare për News 24 bën me dije se ky hetim është nisur mbi bazën e një referimi të bërë nga policia e shtetit në adresë të zotit Duka, i cili të paktën 5 mandate qëndron në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit. Sipas burimeve të besuara, rezulton se në materialin e referuar nga policia e shtetit janë renditur të gjitha faktet që sipas uniformave blu, zoti Duka ka shpërdoruar detyrën dhe ka krye vjedhje përmes shpërdorimit të saj gjatë qëndrimit në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit. Bëhet fjalë për një material voluminos i cili është duke u regjistruar në këto momente dhe pritet që të hetohet nga një grup prokurorësh, duke qenë se bëhet fjalë për një kohë të gjatë që zoti Duka ka drejtuar Federatën Shqiptare të Futbollit dhe ka patur akuza të ndryshme për të. Ky material është referuar në prokurorinë e Tiranës, konsiderohet sekret sa i përket provave dhe fakteve. Burime zyrtare pranktin institucioni bëjnë me dije se në ditët në vijim do të thirren të gjithë personat të cilët kanë dhjeni për veprat penale dhe për rrethanat e ngjarjes, përfshirë edhe vetë kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit zotit Armand Duka, i cili garon për një mandat të gjashtë në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit, zgjedhje që do të mbahen më datën 2 mars. Po, Klodi, për sa i takon asaj që un përmenda në nisje të kësaj lidhje drejt për drejt, për sa i takon Bashkisë së Tiranës, a ka mbritur një kërkesë nga ana e Bashkisë në institucionet e drejtësisë? Sigurisht e ka njoftuar paraprakisht Bashkia e Tiranës, pritet që kërkesën për hetim ndërkombëtar ta bëj ditën e sotme. Fillimisht do bëhet një kërkesë kallëzim penal ndaj zotit Duka ditën e sotme në prokurorinë e Tiranës, ku sipas bashkisë ai ka kryer shkelje të rënda që nga trukimi i ndeshjeve, gjithashtu ka dyshime për vepra të ndryshme penale, por edhe përfshirje në krim të organizuar. Sipas Bashkisë së Tiranës, si aksioner e klubit të futbollit Tirana, zoti Duka në cilësinë e kreut të Federatës Shqiptare të Futbollit, sipas tyre për 20 ditë me radhë ka kryer korrupsion dhe vepra të tjera penale. Bëhet fjalë për një ekip juristësh nga jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Britania e Madhe dhe ekspertë të tjerë të ndryshëm, të cilët as bashkisë kanë hetuar aktivitetin kriminal të zotit Duka. Pritet që ky gazim penal të mbërri në prokurorinë e Tiranës, por duhet kemi parasysh që nëse bëhet fjalë për krim të organizuar, sigurisht struktura që do duhet ta hetojë këtë dosje është prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndërkohë sa i përket hetimit ndërkombëtar, do të jetë bashkia ajo që do të bëjë të ditur hapat dhe mënyrën se si do të procedohet për rastin konkret, sepse ka veçanti ndryshe nga hetimet që bëhen nga institucionet legjislatuese shqiptare. E qartë, faleminderit Klodi për informacionin që përsëllet drejt për drejt. Faleminderit juaj.